Apshift Albania ka nisur rrugtimin e tij pikërisht në Korçë në vitin 2020 dhe është rikthyer në këtë edicion të dedikuar ndaj klimës për herë të pestë në këtë qytet. Në ditën e dytë të këtij aktiviteti, në udhëheqjen e mentorëve, ekspertë në fushën e ndryshimeve klimatike, të rinjtë kanë vijuar punën duke dizenjuar dhe ndërtuar zgjidhje në formën e produkteve apo shërbimeve. Ne kemi menduar që nëpërmjet rriteve sociale dhe një websajti që do ta krijojmë vetë ne, do të flasim për dotën e ajrit. Pra, do të kemi një përzgjedhje të themi midis teknologjisë edhe mbrojtjes së ajrit. Ideja jonë për të konkuruar në këtë Upshift ishte ndërtimi një sinjalizuesi, një sistemi sinjalizues për zjarrin dhe një program i kompjuterik i cili do të lidhet dhe do të menaxhoj këto sisteme sinjalizuese. Korça është ndër qytetet e cili është pallur qyteti më i pasur në Shqipëri, por dukshëm vetë që është prej shpëllëzimit. Kështu që ne kemi vendosur që të japim zgjidhje nëpërmjet droneve, të cilët janë të paisur me sinjalet përkatëse dhe mund të identifikojnë të gjitha aktivitetet e palishme, por dhe në zonat e zjarreve, të cilat mund të jenë të qëllimshme apo ato natyrore. Kemi si studim të shtojmë më shumë vendet që ku të vendosen bicikletat, madje një prej ideve të rishte edhe përdorimi i skuterave elektrike. Ne mendojmë zëvendësimin e pesticideve kimike me ato organike. Gjithashtu risja që ne do të sjellim është përdorimi i pajisjes Green Test, i cili mat nitratet tek ushqimet për të në një botë ku shëndeti është primar. Ky aktivitet organizohet me mbështetjen e ambasadës së Azerbajxhanit në Shqipëri dhe me financimin e qeverisë suedeze, zbatuar nga UNICEF Albania dhe ICT Slap në partneritet me Ministrinë e Shtetit për Rinin dhe Fëmijët, Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe Ambasadën Suedeze.